Mirë mbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Komisioni Europian deklaron se pakti Shqipëri-Itali për refugjatët nuk shke ligjit e bashkimit Europian. Qeveria Shqiptare miraton marveshen dhe ja kalon kuvendit. Pezullohet sërish kompensimi pronave, shkak një vendimi gjukatës kushtetuese, procesi pritet të shtyhet për tej vitit 2026. 800 raste në vit me kancerin e mushkërive, po prek edhe të rinj të shkanceri i parë sa i takon vdekshmërisë. Në edicionin e 26 të panajirit të librit në Tiranë, rreth 100 shtëpi botuese dhe autorët do të prezantojnë për 5 ditë botimet. Marveshja italo-shqiptare për emigracionin nuk shke ligjit të bashkimit Europian, përsa ko ajo do të aplikohet në një vend jashtë Unionit. Deklarata është bërë nga komisionerja brëndshme Ylva Johansson, e cila ka theksuar se ligji BE-s nuk është i aplikueshëm jashtë territorit të blokut Europian. Marveshja e nënshkruar mes Italisë dhe Shqipërisë për azil kërkuesit nuk bie ndesh me ligjin e BE-s pasi i bie që të aplikohet jashtë Unionit. Kështu ka deklaruar Komisionerja Evropiane për çështjet e brendshme, Ylva Johansson. Shqyrtimi paraprak nga shërbimet tona ligjore sugjeron se kjo marrëveshje nuk e shkel ligjin e BE-s, pasi do të funksionojë jashtë BE-s, ka deklaruar Johansson. Komentet e saj përbëjnë reagimin e parë politik në nivelit të lartë në Bruksel ndaj protokollit me 9 faqe të njoftuar javën e kaluar nga kryeministri shqiptar Edi Rama dhe homologja italiane Giorgia Meloni. Në bazë të marrëveshjes, Italia do të kontraktojë shqyrtimin e 36.000 kërkesave për azil në vit në vendin tonë. Akordi parashikohet të nisë nga zbatimi në pranverë të 2024-s, edhe pse protokolli duhet ende të nështrohet akteve ligjore dhe ratifikimit nga Parlamenti Shqiptar. Ligji i BE-s nuk është i aplikueshëm jashtë territorit të Unionit, deklaroi Johansson. Por, shtoi ajo, duke patur parasysh antarësimin e Italisë në blok dhe miratimin e detyrueshëm të legjislacionit të përbashkët, rregullat që do të zbatohen brenda qendrave shqiptare do të jenë të natyrës evropiane dhe do të imitojnë kuadrin që zbatohet në tokën italiane. Nëse ligjet italiane aplikohen, atëherë kërkesat për azil duhet të ekzaminohen në bazë të ligjit italian nga autoritetet italiane dhe pas vendimit për azilin, emigrantët duhet të sillen në Itali ose në rast të kundërt të kthehen në vendin e origjinës, nënvizoi Johansson. Komisionerja Evropiane saktësoi se Italia vepron në përputhje me ligjin e BE-s, që do të thotë se të njëjtat rregulla vlejnë edhe për të. Por në aspektin ligjor, nuk është ligji i BE-s që ndjek ligjin italian, por e kundërta, shtoi Johansson. Këshilli i ministrave ka miratuar në mbledhjen e kësaj jave marrëveshjen për emigrantët që kryeministri Rama firmosi me homologën e tij italiane Meloni më 6 nëntor. Tani më kjo marrëveshje do të kalojë në kuvend ku do të diskutohet në komisionet parlamentare e më pas do të votohet në seancë plenare. Marrëveshja parashikon ngritjen e dy strukturave, një në Shëngjin që do të bëjë të mundur regjistrimin e emigrantëve ndërsa një tjetër do të jetë në gjadër të Lezhës, vend ku do të akomodohen. Një emigrant mund të qëndrojë në kampin shqiptar deri në kryerjen e procedurave të azilit. Ndërkohë në Mbretërinë e Bashkuar është rrëzuar nga Gjykata Supreme skema e dërgimit të azil kërkuesve në Ruanda, duke i dhënë një goditje të fortë qeverisë së kryeministit Rishi Sunak. Sipas gjykatës, plani është në shkelje të ligjit ndërkombëtar. Plani i qeverisë britanike për të dërguar azilkërkuesit në Ruanda me qëllim frenimin e fenomenit të emigracionit ilegal është hedhur poshtë nga Gjykata Supreme në Mbretërinë e Bashkuar. Gjyqtari i çështjes Lordi Reed njoftoi të mërkurën vendimin unanim të trupës gjykuese, duke deklaruar se persona që do të dërgoheshin në shtetin afrikan do të ishin në rrezik real për të rikthyer në vendin e origjinës, qofshin kërkesat për azil të bazuara apo jo, duke shkelur kështu ligjin ndërkombëtar. Duke reaguar, kryeministri Rishi Sunak deklaroi se vendimi nuk ishte ai që dëshironte, por insistoi se qeveria e tij mbetet tërësisht e angazhuar për të ndalur varkat me emigrantë dhe të shqyrtojë hapa të rinë në këtë aspekt. Grupet e bamirësisë festuan vendimin duke cilësuar si një fitore për njerëzimin, ndërsa partitë e opozitës sulmuan qeverinë duke e kritikuar për shpërdorim të kohës dhe parave për një politikë imorale dhe jo funksionale. Skema e Ruandës që parashikon dërgimin e të ardhurve ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe shtetet afrikan ishte
financuar nga ish-kryeministri Boris Johnson në prill të vitit 2022. Duke njoftuar vendimin, Lordi Reed deklaroi se ekzistonin defekte serioze dhe sistematike në procedurat e dërgimit në Ruanda dhe në ato institucionale për procedimin e kërkesave për azil. Këto defekte çojnë në ngritjen e shqetësimit për vetë procesin e azilit për shkak të mungesës së përfaqësimit ligjor të emigrantëve, rreziku që gjyqtarët dhe avokatët të mos veprojnë të pavarur nga qeveria dhe mohimi të së drejtës për të apeluar çështjen në gjykatën e lartë, sqaroi gjyqtari. Zyrtari i lartë i drejtësisë tha gjithashtu se aktualisht në Britaninë e Madhe ka një kuotë të lartë refuzimi të kërkesave për azil që vijnë nga banorë të vendeve të përfshira nga luftrat, si ata nga Siria dhe Jemeni, prej nga vijnë dhe shumica dërmuese emigrantëve në Mbretërinë e Bashkuar. Kompensimi i pronave është pezulluar sërish. Shkak është bërë një vendim i gjykatës kushtetuese, i cili tashmë rrezikon të shtyjë fundin e procesit për tej vitit 2026. Trajtimi i dosjeve dhe kompensimi i shpronarve është pezulluar sërish. Agjencia e trajtimit të pronave prej një jave nuk ka firmosur kërkesë për shpërndarje parash. Njëherazi nuk po shqyrton asnjë prej pretendimeve të subjekteve të shpronësuara. Shkak është bërë një vendim i gjykatës kushtetuese e cila ka marrë një padinë nga komuniteti musliman dhe ka shfuqizuar skemën e kompensimit në fjalë. Thënë ndryshe, buxheti i shtetit në dispozicion të pronarëve të ngrihet dhe procesi mund të zgjatet sërish për te afateve të përcaktuara. Në ATP janë 9000 dosje në shqyrtim që kishin afat kompensimi vitin 2024 dhe pjesa tjetër me 17000 kërkesa të pranuara të mbyllej përfundimisht në fund të vitit 2026. Vlera e përgjithshme e kompensimit të tyre arrin në 101 miliard lek dhe buxheti i shtetit programon çdo vit një shumë të caktuar që rritet progresivisht pas çdo viti. Komuniteti musliman kundërshtoi ligjin në fuqi duke ankimuar në gjykat mënyrën se si vlerësohej prona dhe mënyrën se si kompensohej financiarisht ajo. Në ndryshimet e vitit 2022 u vendos që për llogaritja e pronës për kompensim të bëhej sipas kategorisë që ka qenë në kohën e kompensimit, pra sipas zërit të vjetër kadastral, por vendimi i gjykatës kushtetuese, i cili ende nuk është zbardhur i plot, rrezikon të hap një fazë të re në këtë proces që ka nisur që nga viti 1993. Komisioni Europian parashikon se ekonomia shqiptare do të rritet 3.1% vitin e ardhshëm. Mundësit për një zgjerim më të fortë do të kufizohen nga çmimet e larta dhe forcimi i lekut. Ekonomia shqiptare e pritet të ngadalësohet deri në fund të vitit 2024, parashikimin e bën Komisioni Evropian, i cili merr si bazë krahasimi vitin 2022 dhe argumenton se ky frenim do të vijë nga rënja e konsumit privat si rrjedhoje e çmimeve të larta. Po ashtu ndikim do të ketë edhe frenimi i punësimit dhe efekti negativ që po jep forcimi i lekut në tregun e eksporteve. Edhe investimet private pritet në rënje si rrjedhoje shtrëngimit të kushteve të financimit, po ashtu edhe ato publike, pasi do të kërkohen më shumë fonde për politikën e rritjes së pagave. Sektori që pritet të ketë ecurinë më të mirë është ai i turizmit, indikuar nga oferta e lirë e Shqipërisë dhe përmirësimi i infrastrukturës turistike. Sipas raportit të vjeshtës së Komisionit Evropian, pas zgjerimit të fortë në vitin 2022 që arriti në 4.8%, rritja ekonomike e Shqipërisë pritet të zbutet në 3.5% në 2023-shin dhe 3.1% në 2024-ën. Ripërshpejtimi i konsumit dhe investimeve private pritet të rrisë rritjen ekonomike në 3.7% në vitin 2025. Reduktimi i borxhit publik parashikohet të vazhdojë, megjithatë me një ritëm më të ngadalë se në vitet e mëparshme. Pas kontrolleve të policisë së shtetit, 81 çerdhe dhe kopshte private në vend kanë rezultuar se ushtronin veprimtari pa licencë dhe pa dokumentet përkatëse. Policia e shtetit ka vijuar kontrollet në kopshte dhe çerdhe jo publike për të kryer verifikimet nëse janë konform të rregullave të ligjit apo jo. Nga kontrollet janë konstatuar 81 çerdhe dhe kopshte private që operojnë pa licencë dhe dokumentet përkatëse. Kontrollet kanë vijuar jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera. Nga 201 subjekte janë konstatuar 63 çerdhe dhe kopshte pa licencë, nga këto 40 në Tiranë, 11 në Durrës, 4 në Lezhë, 4 në Shkodër, 2 në Fier, 1 në Vlorë dhe 1 në Gjirokastër. Ndaj pronarëve dhe administratorëve rëndojnë akuzat ushtrimi i një aktiviteti tregtar të palishëm ose të paregjistruar në organet tatimore, punësimi i palishëm, mashtrimi, fsheja e të ardhurave, shpërdorimi i detyrës, mospagimi i taksave dhe tatimeve dhe pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, ndërsa për 18 subjektet e tjera janë gjobitur pas verifikimeve të kryera në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit dhe me organet tatimore.
Studentët e mjekësisë se cilësojnë si fitoren e parë pezullimin e ligjit nga gjykata kushtetuese, ata shprehen se kanë besim se drejtësia që do të japë përgjigjen e merituar duke shfuqizuar vendimin e qeverisë që u bllokon diplomat për 5 vite. Një fitore të parë, kështu e kanë konsideruar studentët e mjekësisë vendimin e gjykatës kushtetuese për pezullimin e ligjit që i detyron ata të qëndrojnë në Shqipëri në përfundim të studimeve. Në një deklaratë për mediat, ata u shprehën se nuk do të ndalen derisa ligji të anulohet. Jemi shpresplot që drejtësia do veprojë dhe lufta bëhet për të qëndruar në këtë vend me dinjitet. Kemi treguar, besoj, leksionin më të madh ndonjëherë, që studentët arrin të fitojnë. Çdo gjë do ja lëmë gjykatës në vazhdim. Shpresoj shumë që drejtësia të vazhdojë. Seansa do bëhet në datën 21 dhjetor, në orën 10 paradita. Pas më shumë se 5 muajsh protesta dhe marshimesh dhe një muaj bojkot të vitit akademik, studentët u rikthyen në auditore, ata kryen një marrëveshje me rektorin Arben Gjata, i cili u premtoi se do të presë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe se nuk do të penalizohej asnjë student që ka protestuar. 800 raste të reja me kancer të mushkërive janë zbuluar vitin e fundit. Mjekët japin alarmin se sëmundja po prek edhe të rinj dhe se është gjithashtu kanceri i parë sa i takon vdekshmërisë. 800 raste të reja me kancer në mushkëri janë zbuluar gjatë vitit të fundit në vendin tonë. Mjekët pneumolog dhe ato onkolog japin alarmin se numri rasteve ka ardhur në rritje, duke u renditur kështu kanceri i parë sa i takon vdekshmërisë, ndërsa nuk po kursehen as moshat e reja. Numri rasteve të zbuluara në vit është i barabartë me kancerin e gjirit. Zë vendin e parë për sa i përket humbjes së jetëve nga kancerat e tjerë. Është ulur mosha e diagnostikimit me sëmundje tumorale të mushkërisë. Ndërkohë më përpara ka qenë një moshë relativisht 45 deri në 50 vjeç, aktualisht kemi pacient të moshave të reja në 40 që janë në stadet e avancuara, në stadin e 3 ose në stadin e 4. Faktorët që çojnë në kancer të mushkërive janë disa, por duhampirja zë vendin e parë. Duhampirja që është shkaktari kryesor, që është shkaktar që në prologaritet për afërt mund të bëjë dhe 80% të shkaqeve që krijojnë kancer mushkërie. Ka statistika që thonë që një mungesë duhampirje mund ta reduktojë kancerin e mushkërive me 90% të rasteve. Vdekshmëria është tepër e lartë pasi pacientët paraqiten vonë, po cilat janë shenjat që të sëmurët anashkalojnë. 50% qoftë edhe 60% e këtyre pacientëve vinë në stadet e vonshme. Shenjat janë e para është një koll e vazhdueshme, e cila nuk ka pasur ndikim ose përmirësim ndaj trajtimit me antibiotikoterapi. Shqipëria ka shifrat më të larta të kancerit të mushkërive në raport me rajonin, po ashtu edhe sa i takon fataliteteve. Ndaj mjekët apelojnë për kontrole periodike dhe lëndje të duhanit. Sali Berisha vjen të refuzoj letrat e gjykatës, ku i kërkohet që të paraqitet në seans për të dhënë dëshminë si personën hetim për çështjen e ish kompleksit Partizani. Sali Berisha vjen të mos e njohë procesin gjyqësor që ka iniciuar SPAK ndaj tij, që e akuzon për korrupsion pasiv në privatizimin e kompleksit Partizani. Dy letrave dhe e-maileve që GKK dërgoi për të në parlament për ta njoftuar se duhet të paraqitet në gjykatë për t'u përgjigjur oficerëve të OPG, Berisha e cilësoi të pavlera dhe vijoi refuzimin duke theksuar se ai nuk do të pranoj ta shkel kushtetutën. Në mënyrën më të turpshme, gjykatësia që fshihet pas krimit të saj bashkë me skapistët, deklaruan se ndalimi i udhëtimit jashtë nuk është heqje lirie. A mund të pranoj unë interpretimin e kushtetutës nga i njeri që fshihet pas krimit si të gjoka, apo nga zuzari kraja që rrinë kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën në detyrë, si mercenar për të kryer shërbime speciale e dirams kokur ligji prokurisë i thot dil jashtë shërbimit. Gjatë konferencës me gazetarët, Sali Berisha komentoi edhe çështjen e emigrantëve afrikan që do të vendosen në bashkinë Lezhë, duke theksuar se nuk është në favor të protestave. Unë jam për kthimin e tyre në Kanar. Unë këtë qëndrim kam patur mundësi në bisedë t'ja u transmetoj edhe qeveritarëve italian dhe natyrisht në mënyrën më transparente publikut shqiptar. Kam theksuar gjithashtu, edhe po e them prapë, nuk jam për protesta. Ne nuk mund protestojmë me për një çështje emigrantësh. Gjatë kësaj dalje, kreu i rithemelimit vjoj të lëshon të akuza ndaj strukturave të drejtësisë për një proces të pandershëm gjyqësor ndaj tij në çështjen e kompleksit Partizani.
Apeli i posaçëm la në fuqi vendimin për Ardian Çapjan dhe 5 të pandehurit e tjerë. Ata u shpallën fajtor për vrasjen e Babe Bir, Nezir dhe Gentian Beqiri në gusht të vitit 2012 në Elbasan. Me burgim të përjetshëm me vendim të formës së prerur dënuan Ardian Çapja, Florence Çapja dhe Olsi Leku. Ndërsa nga 25 vite burg, tokat e zeza vendosën për Etjen Canin dhe Klajdi Dokolin. Bashkëpunëtori i drejtësisë Ervis Bardhi u dënua me 15 vite burg. Ndërkohë, mbetjet kockore që u gjetën mbrëmje në SH-s në fshatin Zarr nuk i përkasin të zhdukurve disa muaj më parë në Sarandë, siç u dyshua fillimisht. Në këtë pjesë të xhamis në varezat e klojgjerit në Zarr është gjetur jo tërsisht i dekompozuar një trup njeriu. Në materialin kockor janë gjetur inde dhe trupi të dërgohet për ekspertizë në Institutin e Policisë Shkencore. Sipas burimeve policore, ka qenë një kalimtar që ka sinjalizuar policinë e Sarandës se nga vareza tek llogjerit vinte erë e rëndë. Mbrëmjen e djeshme policia zbuloi fillimisht materialin kockor që i përkiste kokës, ndërsa ditën e sotme nga kërkimet u gjetë edhe pjesa e trupit po në të njëjtin vend. Sipas grupit hetimor dyshohet se kemi të bëjmë me një person që i përket moshës 50-55 vjeç. Po ashtu sipas autoriteteve, dyshohet se ka humbur jetën 5 apo 6 muajt e fundit dhe mund të jetë ndonjë bari. Mjekësia ligjore pritet të identifikojë trupin pjesërisht të dekompozuar pas ekzaminimeve të mëtejshme që do të bëhen në Institutin e Policisë Shkencore. Fillimisht u dyshua se rasti mund të kishte lidhje me zhdukjen e dy personave në çuk të Sarandës në muajin prill, pasi në këtë zonë policia ka ushtruar kontrole për disa javë. Edhe pse Vlora konsiderohet një nga qytetet kryesore turistike të vendit, fshatra që e rrethojnë vuajnë ende mungesën e kushteve minimale të jetesës. Mbi 200 shtëpi në fshatin Babic furnizohen me ujë vetëm një orë në 2 ditë. Mbi 200 familje në fshatin Babic të Vlorës prej vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Vetëm 13 kilometra larg qytetit bregdetar në brendësi të fshatit përballesh me një sër problemesh infrastrukturore. Mungesa investimeve ndër vite ka bërë që shumica e banorve të largohet nga fshati, duke sjell dhe shpopullimin e ti. Euronews Albania ishte në Babic, ku pyeti nga afër banorët e këti fshati. Të gjithë tregojnë problemet që kanë me ujin e pishëm prej shumë vitesh. Një orë në 48 orë, një ditë po, një ditë jo, nuk kemi patur zgjidhje. Problemi ujit. Nuk ka uj Babicas, problem. Kemi kone ulirit, nuk kemi uj kur të vim të shplajemi. Po shumë problemi madh. Shumë e vështirë. Nuk ka patur 30 vjet një tender kjo Babica. Gjithë muaj për i brat. Edhe kur erdi vetëm dhe, si na ruan Zoti që mos na marrim në një turbekoloza, në një malarje, Zoti e di. Nga 720 orë që duam që paguajmë shtetit në muaj, marrim 14-13 orë në muaj. Uj. Jo për ditë. Gjusë mora, një ditë po, një ditë jo. Uj vjen, një në ditë edhe një orë në ditë. Gjithmonë kemi brankesa, të gjithë thonë do vi, e si përfundim, s'ka gjë. Rrjeti hidrik është ndërtuar në vitet 90 dhe nuk shpërndan ujë në banesat e zonës, ndërsa me kalimin e viteve edhe është amortizuar. Tubot janë të kalbura, pjesa me madhe ujë që i kënë poshtë. Sot kishim ditë në ujë, sot sërdi. Do në këtë muaj ne ke marë një ditë ujë të trëbut. Këtë muaj, nga data një, sot është 14, ke marë një ditë ujë të muaj. Banorët tregojnë se e paguajnë ujin, por nuk e kanë këtë shërbim prej vitesh. Me sa duket fshati Babic, vuan ende nevojat për kushtet elementare të jetesës. Krye negociatorët e Kosovës dhe Serbis, Besnik Bislimi dhe Petar Petković do të takohen nesër në Bruxelles me ftesën ndërmjetësuesit Europian në dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Një ditë para takimit mes krye negociatorëve, pala serbe thekson se do të diskutohet drafti i statutit të asociacionit, ndërsa qeveria e Kosovës nuk e konfirmon, por as nuk e mohon një gjë të tillë. Ndërkohë ditën e sotme në Tiranë ka hapur dyert panairi i ri 26 i librit. Rreth 100 shtëpi botuese do të prezantojnë në Pallatin e Kongreseve botimet më të rëndësishme. Panairi 26 i librit ka çelur dyert këtë të mërkurë në Pallatin e Kongreseve në kryeqytet. Vizitorët e parë të tij ishin nxënësit dhe studentët. Për 5 ditë me radhë, lexuesi do të kenë mundësi të vizitojnë eventin më të madh kushtuar letërsisë.
Ky është një aktivitet i cili përfaqëson më të mirën e kulturës shqiptare. Ky nuk është vetëm një aktivitet libror, tu gjejmë çdo gjë, tu kemi lexuesit, tu kemi autorët, tu kemi profesorët e letërsisë, tu e kemi të gjithë. Unë dua të them një diçka të veçantë për vitin 2023, që ishte një vit që dallon nga tjerët. Për herë të parë Shqipëria ishte një eftuar veçantë, një vend mik. Në panelin e librit të Torinos. Librat e zhanreve të ndryshëm kanë zënë vend në 100 stendat e shtëpive botuese, nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, në pritje të lexuesve pa dallim moshe. Por ky panajër do të ofrojë më shumë se kaq. Mjaft të ftuar për kthyes autor vendas dhe të huaj, do të bëhen pjesë e tij për të rrëfyer rreth veprave që përfaqësojnë. Kemi edhe shumë aktivitete, në cilat për shembull filluan që dje me prezantimin e futbolistit të njohur Liliam Turan, por i cili nuk dëshiron të prezentohet si futbolist, po ai dëshiron të prezentohet si shkrimtar. Dhe vërtet, ai erdhi në Tiranë me kostumin e shkrimtarit. Kemi studiosen e njohur italiane Ilide Carmignani dhe shkrimtaren Viola Ardone. Dyert e panajirit do të jenë të çelura deri në 19 nëntor, duke ju ofruar kështu lexuesve besnik dhe të rinj qindra tituj librash nga autor shqiptar dhe të huaj, me çmime të ulura nga 10 deri në 30%. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkakoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.